On this day. 14 shkurt 1818, lindi Frederick Douglass, një afroamerikan, autobiograf, dokumentoi jetën e skllevërve dhe u ngrit kundër këtij fenomeni. 1894, në Waukegan të Illinoisit, lindi humoristi i njohur amerikan Jack Benny. Më 14 shkurt të vitit 1917, u lind në Tiranë Beqir Balluku, luftëtar antifashist, ushtarak, gjeneral, u pushkatua për motive politike në vitin 1974. Sot ka ditëlindjen edhe Michael Bloomberg, politikani dhe filantropi amerikan, lindi në 14 shkurt 1942. 1944, lindi në Washington, Carl Bernstein, është një gazetar investigativ dhe autor amerikan. 14 shkurt 1968, lindi aktori amerikan Phil Lewis. Simon Pegg mbush sot 56 vjeç. Aktori i famshëm britanik lindi në vitin 1970. 14 shkurt 1987, shënohet ditëlindja e Edinson Cavani, futbollisti Manchester United. Sot ka ditëlindjen Justina Valentine, reperja amerikane, lindi më 14 shkurt të vitit 1988. 1993, në ditën e të dashuruarve, ka lindur edhe Shane Harper, këngëtari i popit, mori famë me këngët e transmetuara nga Disney. Sot mbush 12 vjeç Eric Cowell, djali i parë i një prej personave më me ndikim në showbizin e muzikës, Simon Cowell, antar i jurisë American Idol dhe X Factor.